Dita e gesta de tetet. Hapje. Le të vinë erat. Le të vijë dielli. Çdo gjë është e mirë se ardhur. Pasi të keni mësuar të jetoni me zemër të hapur, kur nuk do ta mbyllni. Por kjo do t'ju jepet për pak kohë. Ju duhet ta mbani të hapur, përndryshe ajo do të mbyllet prapë. Hapja është cenueshmëri. Kur jeni të hapur, ju ndjeni në të njëjtën kohë se diçka e gabuar mund të hyjë në ju. Kjo nuk është vetëm një ndjenjë. Kjo është një mundësi. Kjo është arsyeja pse njerëzit janë të mbyllur. Nëse hapni derën për mikun tuaj të hyjë brenda, edhe armiku gjithashtu mund të hyjë. Njerëzit e zgjuar e mbyllin derën. Për t'ju shmangur armikut, ata nuk e hapin derën as për mikun. Por pastaj, e gjithë jeta e tyre bëhet e vdekur. Por aty nuk ka asgjë që mund të ndodhë. Sepse në esencë ne s'kemi asgjë për të humbur, dhe as atë të cilën nuk mund ta humbim. Ajo që mund të humbet nuk ka vlerë për ta mbajtur. Kur kjo të kuptohet, bëhet e nënkuptueshme. Njeriu mbetet i hapur. Unë mund të shoh se si edhe të dashuruarit janë në mbrojtje të vetes së tyre. Pastaj, ata qajnë dhe vajtojnë, sepse asgjë nuk po ndodh. Ata kanë mbyllur të gjitha dritaret edhe janë ngulfatur. Nuk ka dritë të re që të hyjë brenda, dhe bëhet thuaj se pa mundur për të jetuar. Por ata ende zvarriten disi. Por ata nuk hapen, sepse duket se ajri i freskët është i rrezikshëm. Kështu që kur e ndjeni hapjen, përpiquni ta gëzoni atë. Këto janë momente të ralla. Në këto moment, dilni jashtë në mënyrë që ju të keni një përvojë të hapjes. Pasi të jetë përvoja aty, kapeni fort me duar. Atëherë mund ta kapërceni frikën. Ju do ta shihni se me qeni hapur është një thesar i tillë që ka qenë i panevojshëm për të humbur. Dhe ky thesar është i tillë sa askush nuk mund t'ju amarrë. Sa më shumë që e shpërndani këtë, më shumë rritet. Sa më shumë që jeni të hapur, aq më shumë jeni ju. Dita e 69. Qëllimet. Nëse do të kishte vetëm një qëllim në jetë, gjërat nuk do të kishin qenë aq të bukura. Sepse një ditë ju do të vini deri tek fundi. Dhe më pas, çdo gjë që vjen do të jetë e mërzitshme. Ajo do të jetë përsëritje, përsëritje, përsëritje. E njëjta gjendje monotone do të vazhdojë. Dhe jeta e urren monotonin. Ajo vazhdo në krimin e qëllimeve të reja, sepse ajo nuk posedon kur farë qëllimi. Pasi të arrini një qëllim, jeta ju jep një qëllim tjetër. Horizonti vazhdon të vrapoj për para jush. Ju kur nuk do të arrini atë. Ju gjithmonë jeni në gjysmë të rrugës, në gjysmë të arritjes së saj. Dhe nëse ju e kuptoni këtë, atëherë i gjithë tensionimi i mendjes do të zhduket. Për shkak se tensionimi vjen nga kërkimi i qëllimit për të arritur diku. Mendja vazhdimisht është e etur për arritje, dhe jeta është vazhdimisht në ardhje vajtje konstante. Por vjen vetëm që herën tjetër të ikë më largë. Nuk ka fund për të. Ajo kur nuk është e përsosur, edhe në këtë qëndron përsosuria. Ajo është një proces dinamik, jo një vdekje, gjë statike. Jeta nuk është stanguese, ajo vetëm rrjedh, dhe nuk ka breg tjetër përballë. Pasi të kuptoni këtë, ju filloni të kënaqeni në vetë udhëtimin e saj. Çdo hap është një qëllim, edhe aty nuk ka qëllim. Kjo kuptueshmëri, pasi të futet thellë në qenien tuaj të brendshme, ju relakson. Atëherë, aty nuk ka më tensionim, sepse nuk ka se ku të shkohet. Kështu që ju nuk mund të shkoni
në rrugë të gabuar. Dita e 70. Kontrolli. Ne zakonisht themi se marrim frymë. E kjo nuk është e vërtet. Jeta na i merr frymën. Por ne vazhdojmë të mendojmë për veten tonë si shkaktar të kësaj. Dhe kjo krijon vështirësi. Kur të bëheni mbikëqyrës, kontrollor i madh, ju nuk i lejoni jetës për ju. Ju keni aq shumë kushte, edhe jeta nuk mund t'i plotësoj të gjitha. Jeta ndodh për ju vetëm kur e pranoni pa kushtëzime, kur jeni të gatshëm për mirëseardhjen e saj, çfarëdo forme që merr. Por një person me shumë mbikëqyrje gjithmonë kërkon për jetës të vinë në formë të caktuar për plotësimin e kushteve të caktuara. Dhe jeta nuk mërzitet. Ajo vetëm i kalon këta njerëz. Sa më shpejt që e theni këtë burgosit të kontrollit, është më mirë, sepse i gjithë kontrolli vjen nga mendja. Një pjesë e vogël provon të dominoj, provon të diktoj. Jeta vazhdon të lëviz, dhe ju jeni të lënë nga mbrapa, dhe pastaj ju jeni të frustruar. Logjika e mendjes është ajo që thotë, shiko, ti nuk e ke kontrolluar atë mirë. Kjo është ajo që ke humbur, kështu që kontrolloje më shumë. E vërteta është gjithmonë të kundërtën. Njerëzit i humbin shumë gjëra sepse shumë kontrollojnë. Bëhuni si lumi tërbuar dhe pothuajse më nuk mund të ndërroni, nuk mund as të imagjinoni, nuk mund as të shpresoni. Kjo është në dispozicion vetëm rreth këndit, vetëm brenda horizontit. Por hape dorën tënde. Mos vazhdo të jetosh jetën në grusht, sepse kjo është jetë e kontrolluar. Jetoje jetën në një dorë të hapur. I tërë qielli është në dispozicion. Mos e shlyej për pak. Dita e 71. Erat e forta. Mendoni për një pemë. Ju mund të sillni një pemë brenda në një dhomë. Dhe në çfarëdo mënyre, ajo do të jetë mbrojtur. Era nuk do të jetë aqërën mbi të. Kur të tërbohen stuhit jashtë, ajo do të jetë jashtë rrezikut. Por aty nuk do të ketë asnjë sfidë. Çdo gjë do të jetë mbrojtur. Ju mund ta vendosni atë në një serr, por dal nga dal, pema nis të zbehet. Ajo më nuk do të jetë e gjelbër. Diçka thell brenda saj do të nis të vdes, sepse sfida e mpreh jetën. Këto erna të forta që godasin fort nuk janë armiq të vërtet. Ato ju ndihmojnë të integroheni. Ato duket sikur po ju çrrënjosin, por në luftë me to bëheni me rrënjë. Ju i çoni rrënjët tuaja edhe më thellë, saqë mund stuhia të deportojë dhe të shkatërrojë. Dielli është shumë i nxehtë dhe duket se do të djeg, por pema thith më tepër ujë për ta mbrojtur veten nga dielli. Ajo bëhet e gjelbër dhe më e gjelbër. Duke luftuar me forcat natyrore, ajo e realizon një shpirt të caktuar. Shpirti lartësohet vetëm përmes përpjekjeve. Nëse gjërat janë shumë të lehta, ju filloni të shpërndaheni. Dal nga dal, ju shpërbëheni, sepse integrimi fare nuk është i nevojshëm. Ju bëheni si një fëmijë përkëdhelur, kështu që kur sfidat ngjajnë, i jetoni ato me guxim. Dita e 72. Të fillohet përsëri. Të gjithë shpiksit mendohet të jenë njerëz të çmendur, të çuditshëm. Ata janë të tillë sepse shkojnë për te limitit. Ata i gjejnë mënyrat dhe rrugët e tyre vetjake. Ata kur nuk ecin autostrada. Ajo nuk është për ta. Ata ecin në përpyll. Këtu është rreziku.
se ata mund të humbasin. Ata mund të mos jenë në gjendje më që të kthehen në turm. Ata e humbin kontaktin me kopen. Nga njëherë, ju mund të dështoni. Unë nuk jam duke ju folur se ju nuk mund të dështoni me risin, sepse gjithmonë ekziston rreziku. Por, atëherë do të ketë emocion. Dhe ky emocion, kjo dritmërim, ka vlerë për të rrezikuar për të. Me çdo çmim ajo është e vlefshme. Kështu që çdo njeri sjell diçka të re në mënyrën e vjetër. Në këtë mënyrë ajo bëhet e re dhe rritet. Kjo nuk është mekanike, por organike. Bëhet ndryshim. Ndryshimi i tërë fenomenit fillon të bëjë diçka absolutisht e re. Kthehu prapa tek ABC-ja. Dhe bëhu poçar, apo muzikant, apo valltar, apo endacak, çfarëdo që dëshiron. Zakonisht, mendja ka për të thënë se kjo është gabim. Ju tani jeni të vendosur, keni vënë themele, ju keni emër të caktuar dhe aq shumë njerëz ju njohin juve. Puna juaj po ecën mirë, dhe për këtë po ju paguajnë mirë. Gjërat janë të qëndrueshme. Pse të mërziteni? Mendja juaj e thot këtë. Kur mos e dëgjoni mendjen? Mendja është në shërbim të vdekjes. Dita e 73. Dashuria. Dashuria është sikur se një lumë. Gjithmonë në lëvizje. Në vetë lëvizjen është jeta e lumit. Kur ndalet lumi, ai bëhet një gjë e stagnuar, e ndënjur. Atëherë, ai më nuk është një lum. Vetë fjala lum tregon një proces. Vetë zhurma e tij ju jep një ndjenjë të lëvizjes. Dashuria është një lum. Pra, nuk mendoj se diçka mungon. Ajo është pjesë e procesit të dashurisë. Dhe kjo është e mirë që nuk ka përfunduar. Kur diçka mungon, ju duhet të bëni diçka për të, që është një thirrje prej kodrës në kodër. Jo se kur të arrini atë do të ndjeni të plotësuar. Dashuria kur nuk ndjehet e plotësuar. Ajo nuk e njeh përmbushjen. Edhe kjo është e bukur, sepse atëherë rrom përjetësisht. Por ju gjithmonë do të ndjeni se diçka nuk është në harmoni. Dhe kjo është shumë e natyrshme. Sepse, kur dy persona takohen, dy botë të ndryshme takohen. Të pritet që ata të përshtaten në mënyrë të përkryer, është të presësh të pamundurën. Dhe kjo krijon frustrim. Për më tepër, janë disa momente kur gjithçka është në harmoni. Momente të ralla. Kjo është se si ajo duhet të jetë. Bëni të gjitha përpjekjet që të krijoni këtë harmonizim. Por gjithmonë jini të gatshëm në qoftë se kjo nuk ndodh në mënyrë të përkryer. Edhe mos u shqetësoni në lidhje me këtë. Përndryshe, ju gjithmonë do të dilni shumë e më shumë jashtë harmonisë. Kjo vjen vetëm kur ju nuk mërziteni për të. Kjo ndodh vetëm atëherë kur ju nuk tensionoheni rreth saj. Kur nuk e prisni atë fare. Si kur bie nga qieli i kthjellët. Dita e 74. Brënda. Njëriu duhet të jeti gatshëm të shikoj brënda çdo fakti, duke mos racionalizuar në asnjë mënyrë. Jashtë këtij shqyrtimi, shumë gjëra ngjajnë. Por, nëse keni humbur mendjehollësinë në këtë çështje, ju do të jeni në mëdyshje dhe të hutuar. Shumë probleme do të jenë aty. Dhe asnjë zgjidhje nuk do të jetë në horizont, sepse që nga hapi i parë nuk është pranuar e vërteta. Kështu që ju vetë e keni falsifikuar qenien tuaj. Ka shumë njerëz që kanë aq shumë probleme, por këto probleme nuk janë reale. 99% e problemeve janë të rreme. Kështu që nëse ata nuk zgjidhen, ju do të jeni në vështirësi. Dhe nëse ato edhe zgjidhen, asgjë nuk do të ndodhë, sepse ato
nuk janë probleme tuaja të vërteta. Kur ju i zgjidhni disa probleme të rreme, ju krijoni probleme të tjera. Pra, gjëja e parë është të deportoni në atë që është problemi i vërtet dhe të shihni se çfarë është. Të shihni të rremen si të rreme. Ky është fillimi i të qenurit në gjendje për të parë të vërtetën si të vërtetë. Dita e 75. Tërhiqni jo dashurinë. Gjithmonë jini të gatshëm të thoni më fal. E vetëm një pakicë njerëzish janë të gatshëm ta thonë këtë. Madje edhe kur duken se po e thon atë, ata nuk e thon. Kjo është vetëm një formalitet shoqëror. Të thuash me të vërtet më fal është një kuptueshmëri shumë e madhe. Ju jeni duke thënë se keni bërë diçka të gabuar. Ju nuk po përpiqeni vetëm të jeni të sjellshëm. Ju po anuloni diçka. Ju keni anuluar një veprim që do të ndodhë. Ju e anuloni një fjalë që e kishit shqiptuar. Kështu që pa anulimin e padashurisë, edhe si ta bëni, ju do të shihni shumë më shumë gjëra se ajo nuk është vetëm një çështje se si të dashurosh. Kjo është vetëm mënyra e një çështje se si të mos dashurosh. Kjo është sikurse një burim i mbuluar me gur. Ju i largoni gurt dhe burimi fillon të rrjedh. Ajo është aty. Çdo zemër ka dashuri, sepse zemra nuk mund të ekzistojë pa të. Ajo është vetë pulsi i jetës. Askush nuk mund të jetë pa dashuri. Kjo është e pamundur. Kjo është një e vërtet e pamohueshme se të gjithë kanë dashuri, kanë kapacitet për të dashuruar dhe për të qenë të dashuruar. Por disa gur edukimi të gabuar, qëndrimet e gabuara, zgjuarësia, dinakëria dhe 1001 gjëra të tjera e kanë bllokuar rrugën. Anulojeni aktin e padashurisë, fjalët e padashurisë, gestet e padashurisë, dhe pastaj befas do ta zini veten në vetë gjendjen shpirtërore të dashurisë. Shumë momente do të vinë kur ju papritmas do të shihni se diçka është duke gurgulluar. Dhe ajo ishte dashuria. Vetëm një paraqitje e shkurtër. Dhe dal nga dal, këto momente do të bëhen më të gjata. Dita e 76. Jo kafe instant. Ka gjëra të vogla që ju mund t'i bëni. Duke ulur së bashku, duke shikuar hënën, duke dëgjuar muzikë, asgjë të drejtë për drejtë nuk bëni me dashurinë. Dashuria është shumë delikate, e brisht. Nëse shikoni në të, i angulni sytë asaj direkt, ajo të të zhduket. Ajo vjen vetëm kur ju i jeni të pavetëdijshëm duke bërë diçka tjetër. Ju nuk mund të shkoni drejt për së drejti si shiqet. Dashuria nuk është një nishan. Ajo është fenomen shumë delikat. Ajo është shumë e turpshme. Nëse i shkoni direkt, ajo do të fshihet. Nëse ju bëni diçka drejt për drejt, ju do ta humbisni atë. Bota është bërë shumë e marrë rreth dashurisë. Ata e duan atë më një herë. Ata e duan atë si një kafe automati. Sa herë që ju e doni atë, ju e urdhëroni. Dhe ajo është aty. Dashuria është një art i ndjeshëm. Ajo nuk është diçka me të cilën ju mund të bëni. Nga një herë, këto momente të ralla lumturie vinë. Edhe pastaj, diçka e pa njohur zbret. Ju më nuk jeni në tokë, ju jeni në parajs. Lexoni një libër me të dashurën tuaj. Të dy absorbojeni thellë në të. Papritmas, ju zbuloni se një cilësi i ndryshëm i qenies është ngritur rreth jush. Diçka ju rrethon të dyve si një aureol, dhe çdo gjë është e heshtur. Por ju nuk keni bërë asgjë drejt për drejt.
ju ishit vetëm duke lexuar libër, apo ishit aty duke bërë shëtitje, dorë për dore, për balë stuhis, edhe papritmas, ajo ishte aty. Ajo gjithmonë ju merë, kur nuk jeni të vetëdijshëm. Dita e 77. Bashkimi. Njerëzit kanë harruar se si është vetëm të jesh. Nëse ata nuk kanë se çfarë të bëjnë, ata bëjnë dashuri. Në atë moment, asgjë nuk ndodh. Dhe dal nga dal, ata frustrohen nga vetë dashuria. Burrit e gruaja janë të ndryshëm. Jo vetëm të papërshtatur, por janë të kundërt. Ata nuk mund të përshtaten së bashku. Edhe është bukuri kur ata përshtaten së bashku. Kjo është një mrekulli. Është moment magjik. Përndryshe, ata janë në konflikt dhe luftë. Kjo është e natyrshme dhe mund të kuptohet, sepse ata kanë mendje të ndryshme. Perspektiva e tyre është diametralisht e kundërt. Ata nuk mund të pajtojnë asgjë, sepse këndvështrimet e tyre janë të kundërta. Logjika e tyre është e ndryshme. Për të, ra në një përshtatje të thellë. Për të, ra në një harmoni të thellë. Kjo është pothuajse mrekullueshme. Kjo është si një kohinor, një diamant i madh. Edhe njeriu nuk duhet të kërkoj këtë për çdo ditë. Njeriu nuk duhet të kërkoj këtë të bëhet pjesë e rutinës. Njeriu duhet të pres për të. Nga njëherë, kalojnë me muaj, ndoshta edhe me vite. Edhe pastaj, papritmas, ajo është aty. Ajo gjithmonë është jashtë monotonisë. Është e pashkaktuar. Mos u bregosni. Ajo do të kujdeset për veten. Dhe mos u bëni një kërkues dashurie, apo të diçka hi tjetër, sepse do ta humbisni atë. Dita e 78. Selvia në oborë. Është një tregim shumë i njohur për një xhen mjeshtër që quhej Chow Chow. Një murg e pyeti atë: "Cili është religjoni i vërtet?" Kishte qenë natë me hënë të plotë dhe hëna po salinte. Mjeshtri kishte qëndruar i heshtur për një kohë të gjatë. Ai nuk tha asgjë. Dhe pastaj, për një herë, u gjallërua dhe tha: "Shikoje Selvinobor." Një erë e freskët fryti dhe lehtë lëkundi Selvin, dhe hëna posa kishte mbërritur mbi deg. Ajo ishte e bukur, e habitshme. Ishte pothuajse e pamundur të jetë ajo kaq e bukur. Por murgu tha: "Kjo nuk ishte pyetja ime. Unë nuk po pyes për Selvinobor, apo për hënën, apo për bukurinë e saj. Pyetja ime s'ka të bëj asgjë me to. Unë po pyes se cili është religjoni i vërtet. Keni harruar pyetjen time?" Mjeshtri prap qëndroi gjatë në heshtje. Prap ai u kthye në jetë edhe prap përsëriti: "Shikoje Selvinobor. Religjoni i vërtet konsiston me këtu dhe tani. Në fakt, ky moment është religjoni i vërtet mbi të gjitha. Kështu që, nëse ju ndiheni të trishtuar, atëherë kjo është një Selvinobor. Shikojni atë. Vetëm shikoni në të. Aty s'ka asgjë tjetër që mund të bëhet." Dita e 79. Duke bërë asgjë. Njeriut i duhet shumë kurajo të mos bëj asgjë. Për të bërë diçka, nuk ka nevoj për shumë kurajo, sepse mendja është një vepruese, bërëse. Egoja gjithmonë është e etur për të bërë diçka. Veprimet të kësaj bote
apo të botës tjetër. Ego gjithmonë dëshiron të bëjë diçka. Nëse bëni diçka, egoja ndihet shkëlqyeshëm mirë, shëndetshëm e gjallëruar. Kënaqet me vetveten. Hiçësia është gjëja më e vështirë në këtë botë. Dhe nëse ju mund ta bëni këtë, kjo është më e mira. Vet ideja që ne duhet të bëjmë diçka, në thelb është gabim. Ne duhet për të qenë, jo për të bërë. E tëra që unë i sugjeroj njerëzit është që ata vetëm të vinë tek njohja e kotësisë së veprimit. Në këtë mënyrë, ata një ditë nga lodhja do të bie në tokë duke thënë: "Tani është mjaft. Ne s'duam të bëjmë asgjë." E pastaj puna e vërtet fillon. Puna e vërtet është të jesh, sepse e tëra që ju nevojitet, veç ju është dhënë. Dhe krejt çfarë ju mund të jeni, ju veç jeni. Ju nuk e dini ende, por kjo është e vërtet. Kështu, që krejt çfarë ju nevojitet, është të jeni në një hapësirë aq të qetë, ku ju mund të bini në veten tuaj dhe të shihni se kush jeni. Dita e 80. Nesër. Përmes të nesërmes, ju po e shkatroni të sotmen. Përmes fiktives, po e shkatroni realen. Kështu që ju mund të thoni: "Në rregull, nëse unë sot jam i trishtuar, kjo s'ka asgjë të bëjë me atë që do të jem nesër. Nesër do të jem i lumtur." Pra, kjo mund të tolerohet. Ju mund të abartni këtë ndjenjë. Por, nëse nuk ka të nesërme, dhe nuk ka të ardhme, dhe asgjë për të kërkuar dhe për të gjetur, atëherë nuk ka se çfarë të shtyhet. Vetë shtyrja zhduket. Atëherë bie mbi ju se a doni të jeni të lumtur, apo nuk do të jeni të lumtur. Në këtë moment, ju duhet të vendosni. Edhe unë nuk mendoj se dikush mund të vendos të mos jeti lumtur. Pse? Për çfarë? E kaluara më nuk ekziston. Dhe e ardhmja kur më nuk do të jetë. Kështu që momenti është tani, në të tanishmen. Ju mund ta kremtoni këtë. Mund ta doni këtë. Ju mund të luteni në këtë, ju mund të valzoni në këtë, ju mund të meditoni në këtë, ju mund të shfrytëzoni këtë ashtu si dëshironi. Dhe ky moment është aq i vogël sa që nëse nuk jeni mjaft vigjilent, kjo do t'ju rrëshqas nga duart. Kështu që, të jesh, njeriu duhet të jetë shumë vigjilent. Të veprohet nuk ka nevojë për zgjuarësi. Kjo është shumë mekanike. Dhe mos e përdorni fjalën pres, pritje. Sepse kjo do të thotë se e ardhmja prap ka hyrë nga dera e pasme. Nëse mendoni se ju duhet vetëm të prisni, prap ju jeni duke pritur për të ardhmen. Aty nuk ka asgjë për të pritur. Ekzistenca është aq e përsosur në këtë moment sa kur nuk do të jetë. Ekzistenca kur nuk vazhdon të jetë më e përsosur. Dita e 81. Adhurimi. Në tempuj ne bëjmë vetëm gjëra të rreme. Në tempuj ne ofrojmë lule të cilat nuk janë tonat, që kemi huazuar nga pemët. Ata tashmë janë duke ofruar Zotin në pemë. Dhe ato lule ishin të gjalla derisa ishin në pemë. Ju i keni vrarë ato. Ju keni vrarë diçka të bukur. Dhe tani po ofroni ato lule të vyshkura për Zotin, duke mos ndjerë as turp për këtë gjë. I kam parë. Veçanërisht në Indi, njerëzit nuk i marrin lulet nga kopshtet e tyre.
Ata, ato i marrin nga fqinjët, dhe askush nuk i ndalon për këtë gjë, sepse ky është një shtet religjios, dhe ata i këpusin lulet për qëllime religjose. Njerëzit ndezin drita dhe qirin, njerëzit ndezin temjan dhe bëjnë aromë, por të gjitha këto janë të huazuara. Tempulli i vërtet ndërtohet prej lumturisë. Edhe të gjitha këto gjëra fillojnë të ngjajnë në brendësinë e saj. Nëse jeni të hareshëm, ju do të gjeni disa lule që do t'ju ofrohen. Por këto lule janë nga vetëdia juaj. Aty do të ketë dritë. Por kjo dritë është nga flaka që është në brendin tuaj. Aty do të ketë aromë. Por kjo aromë i përket vetë qënjes suaj. Ky është adhurimi vërtet. Dita e 82. E drejtë dhe gabim. E njëjta gjë mund të jetë e drejtë për një person dhe e gabuar për personin tjetër, sepse kjo pak a shumë varet nga personi. E njëjta gjë mund të jetë e drejtë për një person në një moment, dhe në momentin tjetër kjo mund të jetë gabim, sepse kjo varet nga situata. Ju keni qenë të mësuar në kategorizimin aristotelian. Kjo është e drejtë dhe kjo është e gabuar. Kjo është e bardhë dhe kjo është e zezë. Ky është Zoti dhe ky është Djalli. Këto kategori janë të rreme. Jeta nuk është ndarë në të zezë dhe në të bardhë. Pjesa më e madhe e saj është më shumë si gri. E në qoftë të se, ju shikoni shumë thellë, e shihni se e bardha është një ekstrem i gris dhe e zeza ekstremi tjetër. Por hapësira është ngjyrë gri. Realiteti është gri. Kjo duhet të jetë kështu, sepse ai nuk është i ndarë askund. Askund aty nuk ka ndarje të përkryer. Ky është një kategorizim qesharak. Por kjo është e ngulitur në mendjet tona. Pra, ajo që është e gabuar dhe ajo që është e drejtë vazhdojnë të ndryshojnë në vazhdimsi. Atëherë çfarë të bëhet? Nëse dikush dëshiron absolutisht të vendos, ai do të paralizohet. Ai nuk do të jetë në gjendje të veprojë. Nëse ju doni të veproni vetëm atëherë kur ju keni një vendim absolut rreth asaj se çfarë është e drejtë, ju do të paralizoheni. Ju nuk do të jeni në gjendje të veproni. Njeriu duhet të veprojë dhe të veprojë në një botë relative. Aty nuk ka asnjë vendim absolut. Kështu që mos prisni për të. Vetëm vështroni, shihni, dhe çfarëdo që mendoni është e drejtë. Bëjeni atë. Dita e 83. Dëgjimi. Një prej gjërave të mëdha për të mësuar është aftësia për të dëgjuar. Dëgjoni shumë heshtur, por mos dëgjoni në mënyrë indiferente. Mos dëgjoni sikur doni që të tjerët të ndalen së foluri, dhe ju po dëgjoni vetëm sa për të qenë të sjellshëm, sepse ata janë miq tuaj. Në raste të tilla, është më mirë që t'ju thoni atyre të mos flasin asgjë, sepse nuk jeni në disponim për t'i dëgjuar. Por, kur jeni duke dëgjuar, me të vërtet dëgjoni. Hapuni, sepse miqtë tuaj ndoshta kanë të drejtë. Madje, edhe nëse ata janë gabim, duke i dëgjuar ata, ju do të pasuroheni. Ju do të mësoni më shumë pikpamje, dhe kjo është gjithmonë e mirë për ta mësuar. Pasi një person ka këtë kuptueshmëri relative, gjërat bëhen shumë të qarta dhe të lehta. Përndryshe, njerëzit janë shumë absolutist. Ata mendojnë me terme absolute,
Kjo është e vërtet, dhe çdo gjë që është kundër është gabim. Ky qëndrim ka paralizuar gjithë botën hinduise, muslimane dhe të krishterë, dhe të gjithë luftojnë sepse të gjithë pretendojnë se e njohin të vërtetën absolute. Por asnjëri nga këta nuk ka ndonjë deklaratë. Nuk është monopoli askujt. E vërteta është e pafund. Infiniti është fakt i saj, dhe infiniti është mënyrë për ta njohur atë. Çfarëdo që ne dim është e kufizuar. Kjo është vetëm një pjesë. Dita e 84. Ndoshta. Vështrojeni çdo fjalë që e flisni. Gjuha jon është e thellë. Mënyrat tona e të folurit janë të tilla, se me dashje dhe pa dashje, ne kemi bërë deklarata absolute. Kur mos e bëni këtë? Thoni më shpesh, ndoshta. Hezitoni shumë. Thoni më shpesh, mbase. Dhe u lejoni të tjerëve lirinë që të vendosin për veten. Përpiquni që këtë të bëni për një muaj. Ju do të duhet të jeni shumë vigjilent, sepse duke folur në mënyrë absolute, është bërë shprehi e rrënjosur thellë. Por, nëse dikush është sy hapur, kjo shprehi mund të hiqet. Pastaj, ju do të shihni se argumentet do të bien, dhe nuk do të ketë nevojë për t'i mbrojtur ato. Dita e 85. Rivaliteti i vëllezërve. Fëmijët janë shumë ndjeholl. Ata me njëherë mund të shohin se dikush i pëlqen ata më shumë dhe dikush më pak. Ata e din se pretendimi i nënës se i do ata njësoj është vetëm mashtrim. Kështu që lind një konflikt i brëndshëm, një luft, një ambicje. Se cili fëmijë është i ndryshëm? Dikush ka talent për muzikë, dikush nuk e ka. Dikush ka një talent për matematikë, tjetri nuk e ka. Dikush është fizikisht më i bukur se tjetri. Apo njëri ka një joshje të caktuar të personalitetit, dhe tjetri është i mangët në këtë. Pastaj, lindin shumë e shumë probleme. Dhe ne jemi të mësuar me qenë të sjellshëm. Kur të mos jemi real. Nëse fëmijët mësojnë të jenë real, ata do ta luftojnë këtë. Ata do ta hedhin këtë duke luftuar. Ata do të zemërohen. Ata do të kacafyten dhe do t'i thonë fjalë të rënda njëri tjetrit. Dhe pastaj, ata do ta përfundojnë, sepse fëmijët shumë shpejt shlirohen prej gjërave. Nëse janë të zemëruar, ata do të jenë të zemëruar, të nxehtë, pastaj vulkanik. Por, në momentin tjetër, ata do të kapen për duarsh dhe çdo gjë do të harrohet. Fëmijët janë shumë të thjeshtë, por shpesh nuk e lejojnë këtë thjeshtësi. Atyre ju është thënë të jenë të sjellshëm për çfarëdo çmimi. Atyre ju është ndaluar të jenë të zemëruar me njëri tjetrin. Ajo është motra jote. Ai është vëlla yt. Si mund të jesh i zemëruar me ata? Këto zemërime, xhelozi dhe 1001 lëndime vazhdojnë të grumbullohen. Por, nëse ju mund të përballeni me njëri tjetrin në zemërimin e vërtet, në xhelozi, nëse mund ta luftoni atë, më një herë më pas, në prag të kacafytjes, një dashuri dhe mëshirë e thellë do të lindë. Dhe kjo do të jetë një gjë e vërtetë. Dita e 86. Vendimet. Kjo është jeta juaj. Përse këtë t'ja lini dikujt që ka shkruar një libër para 5000 vjetësh që të vendosë për ju? Më mirë është që ju të vendosni për veten. Dhe nëse ju gaboni dhe humbisni, kjo është prapë më mirë që të vendosni ju për fatin tuaj. Madje,
edhe nëse nuk shkoni në rrugë të gabuar dhe keni shumë sukses në jetë përmes Qijing, kjo prap nuk është e mirë, sepse i jeni duke ju shmangur përgjegjësisë. Përmes përgjegjësisë, njeriu rritet. Merreni përgjegjësinë në duart tuaja. Këto janë mënyrat për t'u shmangur. Disa njerëz përgjegjësinë ja lënë Zotit, të tjerët karmës, disa të tjerë fatit, dhe prap disa të tjerë përgjegjës e bëjnë i gjingun. Por, ne bëhemi shpirtëror duke marrë të gjitha përgjegjësitë mbi supet tona. Por, përgjegjësia është e madhe, dhe supet tuaja janë të dobta. Këtë unë e di. Por, kur e merrni përsipër përgjegjësinë, ato bëhen të forta. Nuk ka asnjë mënyrë tjetër që ato të rriten dhe të bëhen më të forta. Dita e 87. Si puhi. Po sa ajo vjen, ajo shkon. Ju nuk mund të mbajni për të. Nuk mund të kapeni për të. Puhia vjen si një përshpëritje. Ajo nuk bën zhurmë. Ajo nuk bën thirrje. Ajo vjen në heshtje të madhe. Ju nuk mund ta dëgjoni atë. Befas ajo paraqitet. Kjo është mënyra se si vjen Zoti, se si vjen e vërteta, se si vjen lumturia, se si vjen dashuria. Ato të gjitha vinë në mënyrë të heshtur, jo me surle e tupana. Ato vinë pa pritmas, madje pa pasur edhe një takim të caktuar. Madje pa ju pyetur juve, a mund të hy brenda? Ato vetëm vinë pa pritmas. Dhe kjo është mënyra se si puhia vjen. Në një moment, ajo nuk është aty. Në momentin tjetër, ajo është aty. Osho. Dhe fakti tjetër është se, ashtu siç vjen, ashtu edhe shkon. Ju nuk mund ta mbani atë. Nuk mund të kapeni për të. Kënaquni me të, derisa është aty. Dhe kur shkon ajo, le të shkoj. Jini mirënjohës që ajo erdi. Mos mbani asnjë zili. Mos u ankoni. Kur ajo largohet, ajo largohet. Nuk mund të bëni asgjë në lidhje me këtë. Por, ne të gjithë jemi ata që kapim. Kur dashuria vjen, ne jemi shumë të lumtur. Por, kur ajo shkon, ne jemi shumë të lënduar. Kjo është të jesh i pavetëdijshëm, përbuzës, keqkuptues. Mos harroni, ajo vjen në një mënyrë, edhe në të njëjtën mënyrë largohet. Ajo nuk ka pyetur kur ka ardhur, e përse duhet të pyes tani nëse ajo do të largohet? Ajo ishte një dhurat nga e përtejmja, misterioze, edhe ajo ka për të ikur në të njëjtën mënyrë misterioze. Nëse dikush e merr jetën si një puhi, atëherë nuk ka kapje, nuk ka ndalim, nuk ka ankth. Njeriu thjesht qëndron në dispozicion, dhe çfarëdo që të ndodh është e mirë. Dita e 88. Puna e ekuilibruar. Arnazhimi më i mirë është të punoni për botën, por jo të humbeni në të. Punoni 5 ose 6 orë. Mandej, harroni të gjitha rreth saj. Jepini të paktën 2 orë rritjes suaj të brëndshme, edhe disa orë të tjera marrëdhënieve tuaja me dashurinë, fëmijët, miqt, shoqërinë. Profesioni juaj duhet të jetë vetëm një pjesë e jetës suaj. Ato nuk duhet ta vini në çdo dimension të jetës suaj, sikurse ndodh zakonisht. Një mjek bëhet pothuajse 24 orë vetëm mjek. Ai mendon për këtë. Ai flet për këtë. Madje edhe kur është duke ngrënë, ai është mjek. Derisa është duke çuar dashuri, ai është mjek. Atëherë, aty shfaqet shmenduria. Kjo është marrëzi. Për t'ju shmangur kësaj marrëzie, njerëzit ikin. Pastaj ata bëhen gjurmues 24 orë.
Pra, ata bëjnë të njëjtin gabim. Gabimin për të qenë 24 orë në ndonjë gjë. E tërë përpjekja ime është që t'ju ndihmoj të jeni në këtë botë dhe prapë të mbeteni gjurmues. Natyrisht se kjo është e vështirë, sepse do të ketë shumë sfida dhe situata. Është më lehtë të jesh ose mjek ose gjurmues. Është më e vështirë me qënë të dyja, sepse kjo do t'ju japë shumë situata kontradiktore. Por, personi rritet në situata kontradiktore. Në trazira, në ato përplasje të kontraditave, integriteti lind. Sugjerimi im është që të punoni 5 ose 6 orë. Orët e mbetura shfrytëzoni për diçka tjetër, për të thjetur, për muzikë, për poezi, për meditim, për dashuri, apo për të bërë ndonjë budallallëk tjetër përreth. Kjo është shumë e nevojshme. Nëse një person bëhet shumë i çmendur dhe nuk mund të bëj budallëqe përreth, ai bëhet i rënd, i zymt, serioz. Ai e shkatërron jetën. Dita e 89. Le të flasim pak mbi aksidentet. Gjithmonë mendoni për anën pozitive të gjërave. Ishte një aksident, por ju ende jeni të gjallë, kështu që ju e keni kapërcyer atë. Osho, mos i merrni shumë parasysh aksidentet. Përkundrazi, merrni parasysh atë që keni shpëtuar. Ky është fakt real. Ju i keni mundur ato aksidente, ju i mbijetuat. Kështu që aty s'ka se për çfarë të brengoseni rreth tyre. Gjithmonë mendoni për anën pozitive të gjërave. Aksidenti ka ndodhur, por ju ende jeni të gjallë, kështu që ju e keni kapërcyer atë. Ju e dëshmuat guximin tuaj. Ju e dëshmuat se jeni më të fortë se aksidenti. Por unë mund të kuptoj se frika mund të krijohet nëse gjërat të tilla ndodhin përsëri e përsëri. Ju bini në pus. Edhe atëherë të ndodhin gjëra të tilla si kjo. Është normale që të lind frika e vdekjes në mendje. Por vdekja do të ndodhë gjithsesi, pavarësisht se a bini ju në pus apo jo. Vendi më i rrezikshëm për t'ju shmangur, nëse doni t'i shmangeni vdekjes, është shtrati juaj. Sepse 99% e vdekjeve ndodhin në shtrat. Shumë rrallë në pus. Vdekja do të ndodhë gjithsesi. Edhe nuk është me rëndësi se si do të ndodhë. Edhe nëse njeriu mund të zgjedhë mes shtratit dhe pusit, unë mendoj se pusi është më i mirë. Ka diçka estetike në lidhje me të. Dita e 90. Frika nga vdekja. Vdekja është një siguri absolute. 100% e njerëzve vdesin. Jo 99%, por 100%. Të gjitha arritjet shkencore dhe të gjitha përparimet në mjekësi nuk kanë bërë asnjë ndryshim për sa i përket shqetësimit të njerëzve rreth vdekjes. Ende 100% e njerëzve vdesin. Njëjtë ashtu siç kanë vdekur edhe para 10.000 vjetësh. Kushdo që është i lindur vdes. Nuk ka asnjë përjashtim. Pra, për vdekjen mund të jemi plotësisht të pavëmendshëm. Kjo do të ndodhë. Kështu që sa herë që kjo ndodh, është në rregull. Çfarë ndryshon se si ndodhi kjo? Nëse jeni rrezuar jashtë edhe pësoni një aksident ose vetëm vdisni në një krevat në spital? Kjo nuk ka rëndësi. Sa po ta kuptoni çështjen se vdekja është e sigurt, këto janë vetëm formalitete se si njeriu vdes dhe ku vdes. E vetmja gjë e vërtetë është se ai vdes. Pak nga ju do të pranonin faktin. Vdekja duhet të pranohet. Nuk ka asnjë pik ku mund të mohohet kjo. Dhe askush nuk ka qenë ndonjëherë në gjendje për ta parandaluar atë. Dita e 91. Para ekranit televiziv. I gjithë sekreti meditimit është të jesh as për pro, as për kundër. Por i pashqetësuar, i qetë, pa asnjë
Më pëlqen apo s'më pëlqen? Pas një zgjidhje. Meditimi është një metodë e thjeshtë. Mendja juaj është si një ekran televiziv. Kujtimet janë duke kaluar. Imazhet janë duke kaluar. Mendimet, dëshirat, 1001 gjëra janë duke kaluar. Kjo është gjithmonë orë nxituese. Dhe kjo rrugë i ngjan rrugëve të Indis, ku nuk ka rregull trafiku dhe çdo kush shkon në drejtime të ndryshme. Njeriu duhet të shikojë mendjen pas një vlerësim, pas një gjykim, pas një zgjedhje. Thjesht duke shikuar i pashqetësuar, sikur asgjë nuk ka të bëjë me ty dhe ti je vetëm një dëshmitar. Kjo është një informim pas zgjidhje. Nëse zgjedhni, nëse thoni, ky mendim është i mirë, më lini ta kem, ose ajo ishte një ëndër e bukur, do të dua të kënaqem në të edhe pak. Nëse zgjidhni, ju e humbisni dëshminin tuaj. Nëse thoni, kjo është e keqe, e pamoralshme, e mëkatshme, unë duhet ta hedh atë, ju e filloni luftën. Prap, ju e keni humbur dëshmimin tuaj. I gjithë sekreti i meditimit është të jesh as pro as kundër, por i pashqetësuar, i qetë, pa asnjë më pëlqen apo s'më pëlqen, pa asnjë zgjidhje. Nëse ju mund të menaxhoni edhe shumë pak momente të këtij dëshmimi, ju do të befasoheni se sa estatik do të bëheni. Dita e 92. Zemër e thjeshtë. Mendja është shumë dinake. Ajo kur nuk është e thjeshtë. Zemra kur nuk është dinake. Ajo gjithmonë është e thjeshtë. Të jesh i thjeshtë nënkupton të zhvendosesh nga koka në zemër. Ne jetojmë përmes kokës. Kjo është arsye se pse jeta jonë bëhet shumë e më shumë e komplikuar, gjithmonë e më shumë si një misteri bashkimi të pjesëve të figurës. Asgjë duket se nuk përshtatet. Edhe sa më shumë që përpiqemi të jemi të mençur, në aq rrëmuj më të madhe jemi. Kjo ka qenë historia jonë. Ne jemi duke u çmendur gjithnjë edhe më shumë. Tani pothuaj se gjithë toka është si në çmendin. Koha ka ardhur, nëse njerëzimi fare do që të mbijetoj për një ndryshim të madh në botë. Ne duhet të lëvizim nga koka në zemër. Për ndryshe, koka është e gatshme të bëj vetvrasje. Ajo ka krijuar aq shumë mjerim dhe aq shumë mërzitje dhe aq shumë probleme, sa vetvrasja duket e vetmja mënyrë për të shpëtuar. E gjithë toka është duke u përgatitur për vetvrasje. Kjo do të jetë një vetvrasje globale, veç nëse nuk ndodh një mrekulli. Edhe kjo do të jetë një mrekulli nëse ndodh. Kjo do të jetë një mrekulli atje. Pra atje do të ndodh një ndryshim i madh, një ndryshim radikal në vetë pikpamjen tonë. Ne do të fillojmë të jetojmë nga zemra. Ne do të largojmë tërë universin e mendjes. Dhe ne do të fillojmë nga e para si fëmijët e vegjël. Jeto nga zemra. Ndjej më shumë. Mendo më pak. Bëhu më shumë i ndjeshëm dhe më pak i logjikshëm. Bëhu gjithnjë dhe më i përzemërt dhe jeta jote do të bëhet një gëzim absolut. Dita e 93. Nënvetëdia. Është një nevojë për rregull. Dhe gjithashtu është edhe një nevojë për kaos. Kur rregulli është i nevojshëm, përdorini rregullin. Përdorini mendjen e vetëdijshme. Kur kaosi është i nevojshëm, përdorni nënvetëdijen dhe lërini kaosin le të jetë. Personi i kompletuar, person total, është dikush që është i aftë i përdor të dyja, i cili nuk lejon asnjë ndërhyje të vetëdijes në nënvetëdije. Ose të nënvetëdijes në vetëdije. Ka gjëra që ju mund t'i bëni vetëm në mënyrë të vetëdijshme. Për shembull,
Nëse bëni detyra matematikore ose punë shkencore, ju mund të punoni vetëm nga vetëdia. Por dashuria nuk është si kjo. Poezia nuk është si kjo. Këto vijnë nga nën vetëdia. Kështu që ju duhet ta lini vetëdijen më njanë. Vetëdia është ajo që përpiqet për të mbajtur gjërat sepse ajo ka frikë. Kjo i duket si diçka e madhe që po vjen. Një valë baticës. A do të jetë në gjendje të shpëtoj? Vetëdia përpiqet të shmanget kësaj. Ajo do që të ikë, të fshihet diku. Por kjo nuk është e drejtë. Pse njerëzit bëhen të shurdër dhe të vdekur? Të gjithë burimet e jetës janë në nën vetëdia. Dita e 94. Elasticiteti. Njëherë kishte ndodhur që një mbret i madh kinez kishte shkuar për ta vizituar një mësues të madh të Zenit. Zen, mësuesi, rrokullisi në përdyshemet duke qeshur. Dhe nxënësit e tij qeshnin gjithashtu. Duhet të jetë se ai ju kishte treguar në një barcalet apo diçka të ngjashme. Mbreti kishte qenë i zënë ngushtë. Ai nuk ka mundur të besonte syve të tij se sjellja e mësuesit ishte aq e paedukuar. Ai nuk ka mundur ta ndaloj veten dhe të mos thotë: "Kjo është paedukat. Kjo nuk mund të pritet nga një mësues si ju." Disa rregulla të mirësjelljes duhet të respektohen. Ju rrokullisin në përdyshemë duke qeshur si një i çmendur. Mësuesi shikon në harkun e mbretit të cilin ai e mbante. Në ato kohra ajo përdori për të gjuetur shigjeta. Ai tha: "Më thuaj një gjë. A e mban harkun gjithmonë të shtrënguar, të tendosur, të tensionuar apo e ke lënë pak të shlirë, të relaksuar?" Mbreti ju përgjigj: "Nëse do ta mbanim gjithmonë të shtrënguar, harku do ta humbiste elasticitetin e tij dhe më nuk do të mund të përdorej. Ai duhet të lihet i pashtrënguar, në mënyrë që sa herë që ke nevojë për të, të ketë elasticitet." Dhe mësuesi tha: "Kjo është ajo që jam duke bërë." Dita e 95. Forca. Njerëzit vendosin të jetojnë në minimum, kështu që kjo nuk ka rrezik. Kur ju keni forcë, ka çdo rrezik se ju do ta përdorni atë. Kur keni një automobil sportiv, ju mund të shkoni 200 milje në orë. Është një rrezik se ju një ditë mund të vendosni të shkoni edhe më shpejt. Vetë ky fenomen është i mundur të bëhet një sfidë. Pra njerëzit e jetojnë një jetë modeste, sepse nëse ata e dinë se sa mund të rriten në forcë, se sa të fuqishëm mund të bëhen, atëherë kjo do të jetë vështirë për të rezistuar. Joshja do të jetë shumë e madhe. Ata nuk duan ta kalojnë gjithë rrugën. Patanjali, themeluesi i jogës, ka shkruar një kapitull të tërë në sutrat e tij të jogës vetëm mbi forcën, për t'i ndihmuar të gjithë gjurmuesit të ecin me shumë kujdes në këtë fushë. Sepse forca e madhe do të jetë në dispozicion dhe do të jetë një rrezik i madh. Por pikpamja ime është krejtësisht e ndryshme. Nëse dobësia rritet së bashku me forcën, nuk ka frikë. Nëse forca rritet vetëm pa dobësi, atëherë ekziston frika. Atëherë diçka mund të shkojë keq. Kjo është ajo nga çfarë Patanjali ka frikë, sepse metodologjia e tij shkon kundër dobësisë. Ajo ju jep forcë, por nuk ka dobësi. Kjo ju bën më të fortë, dhe të fortët si çeliku, por jo të fortë si një trëndafil. Dita e 96. Dispozicioni. Me marrëdhënie, ju gjithmonë mund ta hidhni përgjegjësinë mbi të tjerët. Askush nuk do të vitë ju. Askush nuk është me vlerë shqetësimi, ose ju nuk keni ndjenja për askënd. Kështu që çfarë mund të bëni? Por këto gjëra janë të lidhura shumë thellë. Nëse lëvizni, ju do të filloni të ndjeni. Nëse ndjeni, ju lëvizni më shumë. Këto gjëra vazhdojnë të ndihmojnë njëra tjetrën. Dhe njeriu
duhet të filloj nga diku. Bota është me përplot njerëz të bukur që janë në dispozicion. Të gjithë janë në kërkim të dashurisë. Vetëm jeni në dispozicion. Dallohuni. Qëndroni në dispozicion. Përndryshe, ajo nuk do të ndodhë. Me meditim është një nevojë e thellë për dashuri. Këto shkojnë së bashku sikur se krahët. Dhe ju nuk mund të fluturoni me një krah. Nëse meditimi shkon mirë, me njëherë do të shihni se dashuria mungon. Nëse dashuria shkon mirë, për njëherë do të shihni se meditimi mungon. Nëse asgjë nuk është duke shkuar mirë, atëherë kjo është në rregull. Një zgjidhje për pikëllimin e dikujt, për mbylljen e dikujt. Por kur një krah fillon të lëviz, edhe krahu tjetër është i nevojshëm. Dita e 97. Çoni dashuri. Dashuria duhet të duhet, të shijohet shumë ngadalë, të ketë mënyrë të plotësohet qenia juaj. Dhe kjo bëhet një përvojë e tillë pushtuese, sa më ju nuk jeni fare. Ju më nuk bëni dashuri. Ju veç jeni dashuria. Dashuria mund të bëhet një energji e madhe rreth jush. Ajo mund t'ju transcendentoj juve dhe partnerin tuaj dhe në këtë mënyrë të dy ju humbisni në të. Por për këtë, ju duhet të prisni. Të prisni për momentin. Dhe shpejt, do t'a keni zotërimin e saj. Le të akumulohet energjia dhe le të ndodhë kjo vetvetiu. Dal nga dal, ju do të bëni të vetëdijshëm se kur momenti lind. Do të nisni të shihni simptomat e saj, simptomat e para, dhe pastaj më nuk do të ketë vështirësi. Nëse momenti nuk lind, në të cilin ju natyrshëm mbini në dashuri dhe bëni dashuri, atëherë prisni, mos nxitoni. Mendja perëndimore është në nxitim shumë të madh. Madje edhe duke bërë dashuri. Ajo e bën në atë mënyrë që duhet patjetër ta bëj dhe ta përfundoj sa më shpejt. Ky është një qëndrim krejtësisht i gabuar. Ju nuk mund të manipuloni me dashurinë. Ajo ndodh kur të ndodh. Nëse nuk është duke ndodhur, nuk duhet të shqetësoheni për këtë. Mos bëni nga kjo një ego udhtim, se kjo do të ndodhë në një farë mënyre që ju të bëni dashuri. Kjo është ashtu vetëm në mendjen perëndimore. Burri mendon se ai do ta kryejë këtë në një farë mënyre. Nëse ai nuk është udhëheqës, ai nuk është mjaft burror. Kjo është budallallëk. Marrëzi. Dashuria është diçka transcendentale. Ju nuk mund ta administroni atë. Ata që kanë provuar ta bëjnë këtë, kanë humbur gjithë bukurinë e dashurisë. Atëherë kjo bëhet në të shumtën një shkarkim seksual. Dhe të gjitha sferat delikate dhe më të thella të saj mbeten të paprekura. Dita e 98. Lëvizshmëria dhe palëvizshmëria. Meditimi nuk është vetëm kur ju i mbyllni sytë dhe qëndroni ulur në heshtje. Në fakt, thellë poshtë, kur Buda është ulur në heshtje në ntrupimin e pemës, nuk ka lëvizur fare. Ishte një vallëzim thellë brenda tij, valle e vetëdijes. Ajo ishte natyrisht e padukshme, por vallja ishte aty, sepse asgjë nuk qëndron e pa lëvizur. Palëvizshmëria është një botë jo reale. Asgjë nuk korrespondon me palëvizshmërinë në jetën reale. Kjo varet nga ne. Ne mund ta bëjmë jetën tonë ose të palëvizshme ose vallësuese. Palëvizshmëria nuk është në natyrën e vetë gjërave, por ne mund të kemi një palëvizshmëri shumë kaotike. Ky është njerim. Ky është një nervozizëm. Kjo është çmenduri. Por ne mund të jemi kreativ me këtë energji nëse palëvizshmëria më nuk është jo lëvizse. Ajo bëhet e këndshme dhe e hishme kur ajo fillon të marrë formën e vallëzimit dhe këndimit. Dhe paradoksi është se kur valltarja është totalisht në valle,
Aty palëvizshmëria është e pamundur të ndodhë. Shfaqet qendra e ciklonit. Por palëvizshmëria është e pamundur të ndodhë në asnjë mënyrë tjetër. Kur vallëzimi është total, vetëm atëherë kjo palëvizshmëri mund të ndodhë. Dhe aty është një qendër për tërë vallëzimin. Vallëzimi nuk mund të vazhdojë pa këtë qendër. Në periferi është vallëzimi. Në qark është vallëzimi. Për ta njohur qendrën, e vetmja mënyrë është të jesh totalisht në valle. Vetëm atëherë, në kontrast apo kundërshtim me vallen, njeriu bëhet papritmas i vetëdijshëm, diçka i që është shumë e qetë dhe shumë e palëvizshme. Dita e 99. Logjika. Mendja moderne është bërë shumë racionale. Ajo është kapur në rrjetin e logjikës. Shumë represione ka ndodhur për shkak se logjika është një forcë diktatoriale totalitare. Pasi logjika ju kontrollon, ajo vret shumë gjëra. Logjika është si Adolf Hitleri ose Josif Stalin. Ajo nuk e lejon opozitën të ekzistojë. Dhe opozitë e saj janë emocionet. Dashuria, meditimi janë opozitë e logjikës. Religjioni është opozitë e arsyes. Kështu që arsyeja thjesht i masakron ato, i vret ato, i çrënjos. Dhe befas e shihni se jeta juaj është e pakuptim, sepse të gjitha këto janë irracionale. Kështu që ju së pari e dëgjoni arsyen. Dhe pastaj ju i vrisni të gjitha ato që i japin jetës kuptim. Kur i keni vrarë dhe jeni ndjerë fitimtar, papritmas, ndjeni bosh. Tani asgjë s'ka mbetur në dorën tuaj për sos logjikës. Dhe çfarë ju mund të bëni me logjikën? Ju nuk mund të hani atë. Ju nuk mund të pini atë. Ju nuk mund të dashuroni atë. Ajo është vetëm bërllok. Nëse keni tendenca të jeni intelektual, kjo do të jetë e vështirë. Jeta është e thjeshtë, jo intelektuale. I gjithë problemi njerëzimit është metafizika. Jeta është aq e thjeshtë, është si një trëndafil. Nuk ka asgjë të komplikuar rreth saj. Edhe ende ajo është misterioze. Edhe pse asgjë nuk ka të komplikuar rreth saj, ne nuk kemi në gjendje ta kuptojmë përmes intelektit. Ju mund të dashuroheni në një trëndafil. Mund t'ja shijoni aromën, mund t'a prekni atë, mund t'a ndjeni atë, ju mund edhe të jeni ai, por nëse ju filloni t'a coptoni atë, ju do të keni vetëm diçka të vdekur në duar tuaja. Dita e 100. Energjia. Mos mendoni se çdo gjë është gabim me pas energji të dobët. Nuk ka asgjë të veçantë me pas energji të fortë. Ju mund ta përdorni energjinë e fortë si forcë destruktive. Kjo është ajo që kanë bërë njerëzit me energji të fortë në të gjithë botën për shekuj. Bota kur nuk ka vuajtur nga njerëzit me energji të dobët. Në fakt, ata kanë qenë njerëzit më të pafajshëm. Ato nuk mund të bëhen një Hitler, apo Stalin, apo Mussolini. Ata nuk mund të krijojnë luftra botërore. Ata nuk do të përpiqen për të pushtuar botën. Ata nuk janë ambicioz. Ata nuk mund të luftojnë apo të bëhen politikan. Energjia e dobët apo e ulët është e gabuar vetëm nëse ajo bëhet indiferente. Nëse do të mbetet pozitive, asgjë nuk është e gabuar në lidhje me të. Dallimi është si dallimi në mes të britmës së luftës, e cila është energji e lartë, edhe për shpëritjes, e cila është energji e dobët. Ka momente kur bërtitja është marrëzi, edhe vetëm për shpëritja është e drejtë. Ka disa njerëz që janë përshtatur për të thirrur, edhe disa që janë përshtatur për përshpëritje. Ka njerëz të cilët janë mësuar të bërtasin, edhe një pakicë që janë mësuar të përshpërisin.